Ja, ndoshta mund ta ndihmoj pak Zoti Toçin lidhje me këtë. Aludohet se Eulerks edhe KFOR kanë ndihmuar grupin e Banskës që të largohen. Është kjo le të themi një strategji për të çfryr të gjitha ato tension që mund ta akumuloj me vrasjen e të gjithë pjesëtarëve. A ka gjasa realisht gjykimi ndonjë si profesionist Zoti Toçi që të ketë ndodhur diçka e tillë, se bëhet fjalë për KFOR edhe Eulerks? Unë përveç asaj që kam dëgjuar në media, kjo është sipas gjithmonë sipas mendimit tim, është që media thotë që KFOR-i ka qenë në DNI ose ka negociuar largimin e këtyre grupeve nga veriu i Kosovës. Kjo është thjesht në media. Nëse do t'i referohemi asaj pra të kalojmë në anën tjetër, në anën zyrtare të NATO-s, ne nuk kemi ndonjë deklaratë të tillë që implikon për shembull KFOR-in që të ketë negociuar me ta për largimin e tyre. Por unë do të kthehem pak prapa dhe do të them në lidhje me përqasjen e perëndimit, parafolsi e përmendi në lidhje me Kosovën. Përqasja e perëndimit në lidhje me Kosovën duhet të ndryshojë. Perëndimi duhet të jetë më i afërt me Kosovën, se bëhet fjalë për një vend që është pro europian dhe pro amerikan. Pra bëjmë fjalë për një vend që është pro struktura euroatlantike. Dhe duhet të jetë më i drejtë për drejtë me Serbinë. Në mënyrë në se si sillet Serbia në rajon dhe në mënyrën se si ka vepruar Serbia deri më sot, nëse ne do t'i referohemi konfliktit në Ukrainë. Kemi një vend si Kosova i cili nuk njihet nga të gjithë vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe të NATO-s, i cili ndjek politikën e euroatlantike një për një, jo vetëm në lidhje me çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes në rajon si element pozitiv dhe stabilizues, por dhe njëkohësisht edhe në lidhje me luftën në Ukrainë. Ne kemi një qeveri të cilë ka mbështetur të gjitha sanksionet, ka ndihmuar me buxhete, me forma nga më të ndryshme, dhe njëkohësisht ka strehuar në territorin e saj e Ukrainës të cilët janë larguar nga lufta. Pra, përqasja e perëndimit në lidhje me Kosovën duhet të jetë ndryshme. Pra, bëhet fjalë për një vend mik dhe perëndimi në lidhje me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës ishte një dështim total i disa vendeve, të cilët ne e njohim si vende të demokracive të zhvilluara në Europë.